ka ndodhur ndryshimi i sistemit zgjedhor në 2008-ën, un kam qenë votues bashkë me zotin Sula në 2008-ën. Mendoj që kemi bërë mirë ndryshimin e sistemit nga majoritar. Lutem. Jo, jo, se është ndër 5 që nuk ka votuar. Nuk e kam votuar. Mendoj që është bërë mirë ndryshimi. Dakord, zotë Sula, përfaqësuesi i forcës politike. Që ju përfaqësoni, është bërë mirë. Është bërë shumë mirë biles për Shqipërinë edhe për mënyrën se si funksionon demokracia në Shqipëri, ndryshimi i sistemit nga majoritar. Edhe sot thoni që marrëveshja Rama Berisha e 2008-s është në rregull? Është jo në rregull, ka qenë shumë e nevojshme për Shqipërinë. Pra ndryshimi i sistemit nga majoritar në proporcional e rinal ka qenë shumë i mirë. Po ashtu kam qenë pjesë e votimit. Nuk fitosh me galoshet e vjetra, zona çdo katër vjet. Kam qenë pjesë e votimit në zonë kaluar parlamentar ku votuan ndryshimin e sistemit pra nga lista të mbyllura në proporcional rajonal, i bëm në lista të hapura proporcional rajonal. Lista të hapura, sa të hapura, zotë Plesha? Po të hapura, ajsa gjithë të cilin nga ne, jo të hapura, ajsa gjithë të cilin nga ne, merte opinionin dhe vlerësimin për votën që duhet në parlament, por them për sëri që në gjitha sistemet dhe këtu zotë i kohë edhe me 600 vota në parlament, kjo është e hapur, kjo është lista e hapur. Diskutimi është diku tjetër. Them që të gjithë kolegët pranojnë në diskutim që sido që të jetë sistemi, çfarë do formule që të përdoret. Atje do ketë vërejtje. Pra, jo, jo, do ketë vërejtje, por se kush është majorancë në parlament, nuk e përcakton sistemi. Nuk e përcakton formula elektorale, përcakton vota e njerëzve. Dhe vota e qytetarëve. Por apo nuk kemi rastin e së ishte shumë. Është gabuar në Shqipëri. Që edhe një fëmijë kupton. Në rast se forcat politike, apo ja them këtë, po ja them, po dakord. Po në rast se forcat politike, liderët e forcat politike, në atë rast ka qënë zotin Meta, zonja Kryemadhi, zbashku me zotin Berisha dhe zotin Basha, edhe me gjithë kolegët opozitës, do të analizonin sistemin, ekspertët pra në Partisë Demokratike, do të vlerësonin, do të gjykonin, do i propozonin.